Dejo Shulk, ogni mensore, cerchi in arrezzime nei video e tu lu Fortnite, che name lume behar costumen. Ci spesene, pocendate Shulk. Condrisce behar prun. Pocendete Shulk. Behar e deme lu veç me snipera. On jam pro për sniper. Pro është për sniper behore. Edhe kur të ndryshe Resul nubin mos e qërë një dube. Edhe behar. Se nuk dhem me lujt. Sa lojka. Sa lojka me i bon që të video? 50 lojka nëse dani me mit në sërë në mështë. Nëse harën e mi bo për një mi lojka. Pak si shumë po më duket po nëse mani mi bo një mi i bëne, nëse si bëne i bëne e vishë një qenë. Shumë po më duket bëne një qenë. Hashtag bëne e rësë nube. Unë në tërri në pru, Resuli edhe Erulli janë shumë nuba. Andaj, juru dhe më kërë më sluni me ta. Se veç hopne. Pa. Apo, e ta. Po, la hopne se ata e nuba. Ju fitën e atë. Jo fitën e ata hupin. Po, për ndryshë në thori është shukë jam në ngusht. Edhe të nështë shukë jam behori me ngusht. Se që ta është po i për më kërë. Grahe. Po. Hajde behar. Ku përshkujna? Përshkujna në tëltët. O, në tëltët, në tëltëtina. Shkujna... Qiko, që ku përta qëtë ato? Dhe që kjo pika e verë. Okej? Ku ma që të shokë se se poshë? Ish pak. A grajte? Ish pak. Grajte? Qa? Ku qërë të rujt? Ka dalë. Dhe së gjuji. Të kjo më olje bebe ara edhen? A? Të kjo moli nëllët. Të kjo pika e verë që ta kom qi. Më zë gjuj. Bara pënin? A jetu full? Po. Ha, kështë rësë jetu ni. Vishte më hajde e morëm që t'lama. Lema mu lamën, lema. Ano. Hajde. Mara. Dhe të ne për ndroj time. Ane. Edhe që ka luftojna? Oke. A ke ndro timin? Po. A je vi gjivatën? Po. A po ma qatë edhe mu? Një ty s'pe që të përshë. Emra t'i kena, ku jena. A po më shëtë u maru? Bak të qaj vene je. Të vene i sigur. Vishë t'i bëjdo materiale, si jargju va kejt. Ata s'ka më bërë. Ta të qeni bona. E ka të qeni pota vesh dhe i bona. Hajde, bërë në qeni. Hajde, bërë apë anisëm. Po që, më një arë. 14... Një gjerë e në tre, nësë. Dhe në tre? Po. Qa, qëta është në gjehe? Mo, po presë së këmë gjehe. A, më falë. E si vodo, me se pas këna bikëshilë, qiko. Qito më në me morë, bikëshilë. Oke, a ka nësëm, shokë. Vishtë e pi qito. Okej. A me mërë digëla, kem pak e sëmë gji.
Kinush. Me e di ku zonë e kamë zonë gjithë. Me që. Me që pak. 3 2 1 Ajde. Kome të prish bëhar. Që vëtë? Ben. Umid të da Qa shuk, umid bëhare E babi A po të me ti prej flekta? Jo po të të Jo po të të Na e lasin një shumë Nga lasin ma Oh shit A digon Sa ki se flash? Këtë të non shield Tjera të mu shikam Veshën e pi big shield Sa problem Na të non u mu shakse Vesh mu në Që kem e po ka e fort, o? Kësh Vesh kësë më i mërë i të mësë Teleport Hin teleport Shkaj të behore E mi të be... Sona jër Dije E, e vë në respawna? E, jo E ku më... Pse? Ju më hinë teleport Ju më hinë teleport Aha Me teleport a ku me hi? Po po ka? Dy me njo, apo? Për ty, jo? Pa, për mu... Dy për mu njo E, pro Kur dush, hajde Me... Respawn s'ko me bo Okej Unë po luftoj me që se Have a snipe Dy me dy, dy me dy, sa të këm lënë? Nëste të të shield në qenë Aha Shumë ta pas këna iq Pak O barë s'ko me iq Vi që i dven këna me luftu A po dëj me hi, ja Po da kur s'ko me t'lon Qa pa ishe te Fuck t'i Ta shumë e hi Teleport E t'i gëla Njerë me Kartane me digën Shka e një që i beharin Ka përshka në dar Ka me të mre Shmë është me prish e teleporin Me prish shmë nësh E të ka këma në alë të ën Këtë shumë vete 3-3 Sa sa? 3-3 3 me 3 Nëse vi përqen kje video Më sarën e me bo like Hale se këmë përfën të Me bo like edhe subscribe Pa Më sarën e Edhe shkruni në komente Nëse doni me po apet Se në di Nëse bani Nëse bani mi bo 50 lojka Ja qitë më apet video A për të qitë më video Qa që shpëshin e Që shpëshin e jena 4-3 Bëhar A për të nga tëngë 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 Halo përshin mjë Nësë ju ka për të qitë video Nësërën e vë like, subscribe Edhe në hashtag bëne Bëhar proja Tëngë tëngë